Vazhdoni që ndroni me këndi, faleminderit shumë që jeni pjesë jona, tani ka ardhur koha për një intervistë tjetër në studio, në fillim të emisionit para lajmërova, rubrikën mes rreshtave, që në kam derin dhe kënaqësinë që kam të thuar Gramoz Berishën, cili ka dhënë intervista edhe më herët për tragjedinë dhe humbjet e mëdha që ka pasur në jetë 24 vite më herët. Këto ditë që lan pas ishte 24 vjetori, ku Gramosi bashkë shprehi emocionet edhe një herë dhe dhimbjen e madhe, ne do të ndalemi në këtë rubrikë në një kronologji dhimshme në kuadër të kësaj interviste, por do të ndalemi tek 24 vjetet e fundit, se çfarë ka ndodhur me jetën e Gramozit. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë që jeni në studio. Faleminderit për ju. Si po kalon fillimisht dhe si ishin këto ditë? Tregova që ishin ditë vështira për ju. Mirë, zakonisht si gjithmonë me mërzi, mërzi të njëjta, kemi kryesisht shumë mirë. Dhimbja për ta asnjëherë nuk do të na shuhet. Kishte ndonjë dallim ky 24 vjetor nga përvjetorët e tjerë? Zakonisht është e njëjtë përderisa ende trupat e gjithëve nuk janë gjetë. Për neve vazhdon dhimbja e njëjtë. Të paktën do të lehtësoheshin pak nëse do ta dinin barrin e tyre. Por fatkeqësisht edhe pas 24 vjetë akoma gjysma e trupave mungojnë familjarëve tanë. Tregova pak a shumë që historia juaj dhe familjes tuaj dihet pak për publikun, sepse ka pasur paraqitje të ndryshme nga ju kur keni rrëfyer dhe keni treguar detajisht. Unë dua pak kthehem shumë mbrapa vite më herët, sepse këtë e bëjmë kuadër të kësaj rubrike. Sa do të dhimbshme ndoshta tjetër dhe sa e vështirë për të rrëfyer, unë dua të kthehem kur keni qenë fëmijë. Mbani shumë mend nga familjia? Po, si familje kemi qenë 12 anëtar. Kam pas babin, vllahun, motrën, mamin. Si dha gjallartë e mi, zbashu me fmi. Fmi të kemi qenë generata pëthuajset njëjta. Motra ime ka qenë 16 vjeqare, vlau 13, unë kam qenë fmi u maj vogël 8 vjetë. Të moshave të njëjta kanë qenë edhe të gjallarve, po ashtu edhe të kushërive të mi të tafërm. Mbani shumë nga familja, keni kujtime, mu të ndajmë të qka bashkë? Kujtimet i kam nga shkolla, kryesisht, edhe normal me familjarët e mi. Si familje kemi qenë gjithë të lumtun, babi ka qenë profesor me profesion, gjithashtu edhe agja, mami ka punu në Balkan, një fabrikë, Cvarik. Por pas vitën 90, kur i kanë largu prej punës, atëherë mami ka qenë kryesit në shtëpi, u marrë me njëve fëmijëve, ndërsa babi ka vazhdu me profesionin e vetë si profesor në gjimnaz, edhe pse në vitet fështira, kryesisht me shkolla ilegale që shkanë mund të me majtë mësim. Përveç punës babit si profesor, ju keni pasur edhe njëtë përbashkët basketbolin. Po. Keni qenë bashkë me basketbolin dhe me agjelarit, po themi kështu. Bani menë shumë nga basketbol, ju ka lidhur kjo sportë? Po, zakonisht si fmi, babi merke me veti ku do që kishen loj, edhe pse se cila prej lojve atëherë janë majtë në kushte ilegale, po e moj men që më ka marrë me veti ku do që kanë pas loj, babi ka qenë klub basketbol i tylli, si kryetar, po ashtu edhe vlau ka lujt basketbol, motra ka lujt për ekipën e femrave basketbol, po të thuaj se këtë familja jemi marrë me basketbol përveç pjesës tjetër. Po. Ne kemi fotografit shumë ta, sepse dhe postimin drejtë sociale ishin shumë ta, kështu që nuk kursehesh asë fak, me nda imajët e ndryshme në vite më herët, po ashtu edhe vitet e fundit. Do të ndalim pak të disa fotografie, që të marim emocionin dhe ta vizualizojmë pak këtë rëfim guadrë të kësaj rubrike. Ndarim të këtë fotografie e parë. Ta e në familja ime në ngushtë, babi, po ashtu agja, me gruanë ti, lirien, agja tjetër bujari, motra, gjyshja, gruja agjës, vlau, qika agjës dhe dy djemë të agjës. Êshtë edhimshme dhe e fështirë për besaj kur e shek këtë fotografi dhe kur i shek këto imazhe, Gramoza? Shumë edhimshme, të marë parësysh që kemi qenë si familje shumë të lumëtur, edhe me një moment në gjithë shka u shkatru, po sot i kujtoj me shumë krenari, edhe mi apin forës për me vazhdu për para.
Sot ju jeni këtu, bashkë me mua dhe pas 24 vite vjen një shpresë për familjen, për që ka pasur mundësin dështa sot gramosit jetë, flet lirëshëm dhe të regojnë dështa për gjithë atë se çfarë ka ndodhur vite më herët. Për pëse ka qenë një ngjarje shumë e madhe e fështirë mbi gjitha traumatike për ju në atë periudhë kohore. Si e kujtoni, mbani shumë mend, është e fështirë për mos të kujtuar, për mos të kthyer mbrapa? Ajo do të më përcjallë gjithë jetën, sa do që ka qenë e fështirë. Sidomos pjesa pas luftës, pasi që tu e di që trupat s'kan qenë gjetun, neve përveç dhimbjes që kemi pas për ta fërmi ton, o dhështë ashtë me umar edhe me pjesën tjetër në kërkim trupat, identifikime, gjithë shka tjetër. Nuk kemi pas mundësi mu këshilu, apo me e bisedu me një psikologë, se dika nuk kemi pas as një ndim, as një përkraje, kemi vazhdu vetë që ashtu me mundësi tona që kemi mujtë. Mami ashtë dashtë me punu, për me u shkullu unë, edhe për me mri këtu ku jam. Po. Sot jeni bashkë me mamin duke jetuar dhe duke e bërt pa mundur, ndoshta që triktheni shprejse njëri tjetri, diskutoni me njëri tjetrin. Përvjetori është gjithmoni fështirë. Ju keni postuar dhe fotografi nga përvjetori ditë më herët. Tregon pak se si është mami dhe sa është e fështirë, ndoshta kujdesa dhe qëndrimi afër saj, pse e përjeton në mënyrë shumë të fështira. Për mamin është ma e rënë se për mu, normal. Po, zakonisht mundohet me gjithë forcë hatrim, edhe shpresa vetë me sa jam unë. Kështë që gjithë shka që ka bëhe, sa dhe ka bëhe për mu. Menoj që jam arsyja që ajo së në shalë, edhe që tentojnë mu bëhe fort, sa do këdo hatrim. Qëfar thot mami, diçka, ndaj pak, qëfar ju të rëgënë, qëfar historisht ju ju s'jel në memori, përse ndështë atë për juth, kur nuk keni qenë farë njëtë, kur keni qenë shumë i vogël, fosh, një fëmi, cilat janë disa prej të rëgimeve? Po, zakonisht, ka njëherë kërë i shikojmë fotët, sa do pak që kemi, se në kam bëjtë shumë pak, shoko se shumica janë djekë, po, kur do që i shfletojmë ato pak fotët që kemi, mi shpjegon ato momente, ato raste, gjithashtu në disa gjeset, mi jam krason edhe me babin, thëtë këtu i kënë gjo ati, këtu më kënë gjo mu, kështu kresisht, kështu. Po, në kuadër të kësa intervjise, në dëflasin pasaj edhe për 24 vjeqin e fundit, sepse ju keni pasur një jetë sa dhe qëtë fështira, pasaj edhe Gjermania ka qenë pjesë jetës duaj, por do të qëndrojmë edhe pak të këto fotografi dhe të marim edhe pak emocionet. Sidomos nga këto fotografi që janë pak më të vjetra që kemi marrë pikërisht nga rrjetet e tua sociale. Shohim bashkë? Këto janë dy fotot të babit dhe të mamit. Janë shumë të vjetra në kohën kërë kanë qenë në lidhje, akoma pa feju. Edhe fotoja parë është në kohën kërë babi ka qenë ushtar, e mami ka shumë vizitë. Kjo fotoja dytë ka qenë ndame, për e kemi bashku edhe e kemi ndrejqë. Kur e shek këtë fotografi edhe këto dy portrete të prindërve, çfarë kanë mendje? Përveç dhimbjes, më japin forcë për me vazhdu tutje. Mbushin me motiv për jetë edhe kujtoj me shumë krenari, edhe pse më ka mungu babi, po menoj që mami ka dhonë në qështë shkapër i vetës, edhe i ka zavendësua dhe babi, me kaj që ka bo për mu. Në cilat etapa dhe në cilat periudat të gramosit ka munguar prezenca e babi? Mësë shumë ti, se ka munguar qdo dit? Ka munguar qdo dit, po ndoshta mësë shumë ti në kone pas lutës, kër kam qenë ende fmi, kër kam qenë të shkollu. Ajo pjesë e kom di mungesën mas shumë të. E si do mas në shkollën ku kam qenë, se në shkollimin e kom vazhdu në Svarik, edhe pse së më banu në Svarik. Në gjimnazin ku babi ka dhënë mësim, edhe qdo dit e kom pas mungesën e tina, sajrë kom hymë brenda në shkollë, kër i kom pa fotografit e babit, fotografit e motrës vlaut, gjithmon e kom di mungesën e tëne, edhe ka qenë i dhimbje maj madhe për mu, po, si të qoftë, dëshire jam ja u konë me kry shkollimin, qatë shkollë.
Vizitoni shpesh Suarekën, vizitoni këtë gjimnaz, vizitoni këto memorie, vizitoni vendet ku ka qëndruar, jo vetëm babi, po dhe antarët e tjerë të familjes. Po, zakonisht i vizitoj. Sar, ta ke mundësin, shkoj i vizitoj këtë vendet, shkoj i shoh basketbol, edhe gjithmonë ndina krenar. Po, ju keni sot dashuri dhe në respekt shumë të madhë nga njerëzit, nga masa, nga populli, sepse e din dhimbje që keni përjetuar, po edhe nga institucionet. Ka qenë prezente që të mundima institucionave Gramës? Deri diku po. Kërkesa vetëm e jona ka qenë me u bo sa ma shumë për zbardhjen e fatit pa gjetunve. Në atë pjesë e kemi pa që nuk është problemi vetëm të këni, është të faktori ndërkomtar. Sa do që jemi mundu me bo presion, kemi pa shumë pak informata në lidhe me atë pjesë. Kërkese vetëmi a jona ka qenë kjo, unë andimun këtë aspekt. Cile ka qenë ndoshta përgjigja dhe cile ka qenë diskutimi me ta? Qëfar kanë thënë? Kanë premtuar? Përgjigja kërësisht është që nuk varet prej neve, gjithë shka varet nga Beogradit dhe nga faktori ndërkombëtar, edhe kjo nga mundu edhe nga hup shprejsat edhe më shumë. Asë që si që dim, vitin 2004 është e trupi fundit i familjes tonë, edhe prej viti 2004 nuk ka e ndër asë një informacit që ka ndodhë me antarë tjerë të familjes. Këndi një ideje ose qëfar mendonë se është dashur të bëhej për këtë pjesë, ose qëfar mendonë që institucionet duhet të bënin, ndërshëta jo vetëm për familjen tuaj, për dhe shumë familje tjerë që nuk i kanë antarët e familjes? Sigurisht që presioni më i madhë ndrejtuar edhe faktori ndërkomtar edhe ndrejtimin Beogradit, si që dim arkivat e shtetit Serbisë janë dhe aty figurojnë në gjithë shka që ka ndodhë, ku i kanë barë trupat, ku i kanë qu, edhe menoj që do të me bo presion sa ma shumë që mu hapa të arkiva edhe dijen trupat e më dashërë e tonë. Në regullë. Kemi edhe një fotografi tjetër? Shohim bashkë me Gramozin dhe me ju dhe një fotografi tjetër, pikërisht me prezidentën Osmani, ja? Ku jemi këtu, Gramoz? Kjo ka qenë para një muaje, një muaje në shkurt, për nderët pavarësisë të Kosovës. Jam dekoru me medalje presidenciale të meritave. Është një nderë për mu që pranoj një medalje presidenciale për krejt kontributin tem që e këmë dhonë në drejtim të zbardhjes të vërtetës, të asaj që ka ndodhë. Jam di shumë krenuar për këto, dhe mendoj që është mirë mjep motiv për me vazhdu me rëfy të vërtetën, me rëfy ata që ka ndodhë, që të mos harrohet, që të bëhet ma shumë, edhe që të dihet e vërtetën. Në rregull. Kemi fotografi tjetër? Kemi edhe një fotografi tjetër të fundit, më duket. Shojmë bashkë fotografinë, sepse ta është momentet ndryshme kështë të ndarë në rjetët sociale bashkë më ata që ju ndjekina. Dalim pak të kjo fotografi dhe cili është kuptimi, sepse është diçka që ju ka bërë krenar familjen, a? Kjo është lokali ku ka ndodhë masakran nda i familjes time. Kjo lokal, si që dim prej mas luftës, ka mbetë ashtu, si ka qenë, prënari këti lokali që ka qenë, nuk ka dash me vazhdu pun aty, edhe ja ka dhënë në mbikëqyrje të komunës. Përveç kësaj, ky lokal shkon të drejt shkatrimit, pasi që nuk ka pas izolim, hynë të uji, murët, dëshmit e gjalla që kanë qenë, nisën me u shatru. Andaj me iniciativ të zërtit Shaqer Palushi, prënari Golden Eagle. Është këtyre muzea? Fundacioni Golden Eagle ka vendosë me rikëthyn në muzei, ka investu edhe ka shëndru në muzei. Na bëtë qepje, pëse jeni krenar? Sot jam krenar, pasi që gjithë ato dëshmi gjalla që janë, përruhen edhe dëshërbejnë si vend kujtimi për gjithë ne. Po.
Ne para se t'hynim studion të premtova që do të bëjmë edhe një pjesë të rëfimit pak më pozitiv nga pas lufta në 24 vitet e fundit, sa do e fështirë që ka qenë, sepse edhe pse jemi kaq shumë vite, dhimbja vazhdon të njëjtë dhe ndoshta stresi dhe ankthi vazhdon të jetë i njëjtë. Por tregon pak Gjermania dhe si erdhi puna, ndoshta të shkonit në Gjermani dhe të jetonit atje. Tregon pak një kronologji sa e përket Gjermanisë. Po pas përfundimit të fakultetit, një kohë mbeta i papunë, si gjithë tjertë. Pastaj u punësova në Ministrinë e Punëve të Jashtme, ku vazhdova punën për 4 vite. Prej aty u propozova të shërbej në mision në konsulatën e Kosovës në Stuttgart, që 2 vite, tash e 2 vite jam në atje, si diplomat. Për mua ka qenë një ndryshim, edhe pse sa do vështirë që përgam, se asë një moment nuk mui më shkëput prej Kosovës, po mendoj që sa do këdo mui me donë kontribut, edhe ati duke i shërby palve, në përtakime, gjithë shka mui me rëfyu edhe pjesën e historisime, që mendoj që është historia gjithë Kosovës, edhe mendoj që është njërë. Njëm një numëri koncentrushëm i diasporës dhe mërgjimtarë vjetojnë në Gjermani. Ke kontakt me ta? Diskotan me ta? Rinë me ty? Të folin? Po, gjithë ditë kam kontakt me ta. Ma e mira është që shumica prej të në më njohin, prej rëfimëv që i kam pas, edhe ndjen krenarë që dikush kam ri. Për kunder kejt dhimbje që i ka pas, kam ri me vazhdu jetën për para edhe me qenat. Gjatë këtëre 24 viteve të fundit ka ndodhur diçka tjetër në jetën tënde që kështë pas dhe dëshirë me nda bashkë me ne? Pse ka ndodhur shumë qka? Ka ndodhur shumë qka, kujtimet mira, kujtimet pështira, dhimbje, krenari, gjithë qka e përzime. Ndoj se kështu do të vazhdojnë edhe vitet tjera. Kur vjen 17 shkurti, cilë është emocioni? Emocione, krenari, dhimbje, gjithë shka e përzime. Se cila fejtë që vjen për ne është, përvecë se dhimbje, është edhe një krenari. Se unë i kam donë familjarët e me që shteti unë me qenë këtu kështë. Sa do këdo, menoj që kemi mri, kemi mri amanetin e tyne me që për para. Edhe pëse mendoj që do të punuat edhe më shumë, po mendoj që po isim hapat e dur. Tregova që fatkecësht jo vetëm ju, po edhe shumë familje tjerë, gra tjerë, nëna tjera i kanë të pagjetur antarët e tjerë familjes që keni kontakt me ta dhe jeni vazhdimisht me ta dhe si të themi e ndani dhimbjen bashkë me ta, është e fështirë kjo pjesë ose qëfar thonë, kom pa dhe me zonin Fredonije Qerkezi që jeni në kontakt me ta dhe rime ta, sa është e fështirë kjo pjesë, sepse fatkecësht po them edhe njerë ka shumë të tila. Ashtë shumë e fështirë të e di që vitet po kalojnë. Ta është kanë kalu 24 vite. Unë jam 32 vjeqarë. Kure mendojmë që për 24 vite, janë gjithë vetëm 23 trupa. Edhe sa vite tjera do e të shuajnë. Atër kur të bojmë 50 vjetë, ndoshta do gjindët. Trupi fundit, për prap jemi të pashprejsë. Këtë aspekt jemi të pashprejsë. Edhe është dhimbje dy fesh ma e madhe për neve, kur nuk e dim ende për më dashën i tonë që ku janë. Ka ndë një mesaj tanin nga kjo studio, drejtuar këtyre familjarë dhe drejtuar institucioneve, Gramoz? Përvec se mesajët që e japim gjithmonë që të bëhet ma shumë në spardin e fatit më dashën e tonë. Sinqeresht, për neve dhe të ishte sa do pak letësim nëse bëjt dhe qa ma te. Edhe pse e di që nuk varë gjithë shka për e neve, po me ndoj se të pakten duhet të bëhet presion që të bëhet ma shumë në spardje në fatit më të dashërve tanë. Po, këndë një plan për vitet në vazhdim, për të ardhmen tuaj për ndë një projekt, të shta për ndë një propozim, së pëdi, më thuaj nga ministria nga? Plan fillimisht, i kam edhe 2 vite në Gjermani, pas përfundimit të mandatit, me ndojt të këthejmë këtu. Në një tardë me të ofërt, me ndojt të bëtë një liber me historinë time. Kjo është planim. Po, po. Shpresojmë që të realizohet. Unë të falendroj shumë që ishë në studio, sot.
U emocionuam pak dhe rëfyem, sepse pa shmangshëm dalim edhe tek ajo periudhë kohore. Diçka për fund jeni lirë ta bëni? Faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi me qenë në misionin e juaj. Mendoj se i thash. Po, i tham, i tham pak shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit.